Mirëmbrëma të ndëruar miq të emisionit Progres. Po takohemi edhe sonte ashtu sikur çdo tante tjetër. Sonte kemi kënaqësinë që kemi të ftuar zotrin Nexhat Hasani, është kryetari i shoqatës së eksportuesve në Kosovë. Mirëserdhë, të shumë kënaqësi që jeni sonte me ne. Faleminderit për ftesën, kënaqësia ime që keni thirrë. Jeni përfaqësues i një shoqatie që sigurisht se ka vlerë shumë të madhe për zhvillimin ekonomik. Fillimisht na tregoni pak për këtë shoqatë, si funksionon, cila është roli i saj dhe si po ecë puna, si po zhvillohet në krejt Kosovën. Po shoqata është themeluar në vitin 2003, është ka qenë projekti USAID-it amerikan, do të ka qenë projekti KBS. Mbështetje bizneseve kosovare dhe në kodrat asaj më dhe që ka qenë një iniciativë shumë e qëllume i USAID-it, ku i në themeluar dhe shumë asocionet bizneset tjera, ndër ato ka qenë edhe shoqata eksportuesve të Kosovës. Vitet e para ne kemi pas zyrat në Prishtinë, dhe të në kodrat të projektit të KBS-it, për 4 vite ne bashkarisht me KBS-in kemi funksionuar, ma voni me ndalë dhe të zhvilluar. Shoqata ka dikon mbi 100 antarë, të cilët janë antarë të rregullt edhe kanë antarësinë dhe merren me çështjet e eksportit. Ne kryesisht merremi me eksportuesit, të gjitha këto kompani janë kompani prodhuese të cilët kanë potencial eksportues. Do të thotë nuk merremi me biznesin me forma tjera të biznesit, por kryesisht me ato që kanë probleme dhe që kanë potencial eksportues. Kryesisht merremi me ato probleme, mbështesim ato kompani dhe mundemi merremi me kapak edhe me hulumtim në trezin, kështu që kryesisht kjo është aje me shka shoqata merët për këto 20 vite, dikon. Në këtë drejtim, si është Kosova? Si e ka gjendjen? Po, fatkesisht, çështja e eksportit është një penges shumë e madhe. Duhet të seksojmë dhe për shqyqusit uj që një prej segmentet, një pështylla kryesor, zhvillimit ekonomik është edhe eksportit, dhe thëtë hiq investimet, kapitale, hiq konsumin, një prej faktore kryesor, pështylla kryesore të zhvillimit ekonomik është edhe eksportit. Mirë po, eksportit të ne në Kosovë, dhe thëtë prej pas lufte, ka qenë në një diskrepanës, dhe thëtë kemi minus, kemi bilans negativ në shkëmbime tregtare me botën e jashtme, dhe ne si shoqat jemi mundu edhe në disa herë edhe me institucionet vendore që mi ju dhonë mështet, jemi ju ndimuë, mi ju tregu rrugun ka duhet me shku dhe me mështet eksportin. Kosova fatkesisht është në gjendje mjaftron, ne tani dikon rrath 15% e mbulojmë importin me eksport, do të të kemi disbalans në pagesat me botën e jashtme dhe me ndoj që është një faktor mjaft destabilizus për zhvillim të ekonomisë. Mi po panvarësisht me ndoj që eksportin ndër vite ka zhvillu një rritje të vogël, se ne kemi fillu pas luftës dikon me 2-3%, e këmë kujtohet vitet 2003-2005 kemi pas 2-3% eksporte. Tash kemi më rritë dikon 15-16 vitën e kalun, ka qenë dikon afër 17%, kemi pas dikon 920 milion euro eksporte, në raport me 5 miliard 600 euro, sa kanë qenë, po flasë për vitin 2022, sa kanë qenë eksportet, dhe ka qenë viti maj mirë sa i përket eksportet, dhe shifra në mbi 900 milion euro. Unë e kom pritë që këtë vetë eksportet dhe tjenë mbi 1 miliard euro mirë, po fatkesisht ne kemi pas aramjet të eksportet, dhe si vjetë dikon ka më rri 800-810 milion vlerë e eksportet. Dhe kemi mbëllishmëri në importet me eksportet dikon rrëth 15%, dhe 9-15%. Vitën e kalimë dhe të ka qenë 17%, dhe ndërka që këtë vetë është 9-15%. Mirë po, mendoj që edhe institucionet tona të e pas parasysh që e thashtë edhe ta më herët që eksportet jenë shtylla e zhvillimit ekonomik jo vetëm të Kosovës, për gjitha vendet dhe gjitha vendet e Evropës mundohen që me pas bilancin pozitiv në shkëmbime tregtare. Edhe kur është 50% për shtetet perëndimore është bilanci tregtar është jo i kënaqshëm, ndërka që ne do të kemi vetëm 15% e mbulojmë importin, kështu që kemi një disbalans të pagesa me faktorin ndërkombëtar me shtetet e Bashkimit Evropian ose me vendet e treta. Si pas juve pse po ndodh kjo, se Kosova dihet që ka shumë biznese që janë bejagi të zhvilluara kështu? Po ka shumë faktor që ndikojnë, fillimisht na kemi të rashigu një ekonomi të shkatrume pej luftës, dhe të gjitha të kompani cilat kanë pas eksportën në Kosovë, me një farë forme kanë qenë të shkatrume, mandej edhe forme privatizimit kanë qenë përmendimin tenë,
po ai është, nuk është vetëm mendimi jemi, po është edhe i shumë ekonomisti, shumë ekspertë cilë të merën me ekonomi, ne kemi shkatru ekonomin cilën e kemi pas para lufte. E dini ju mirë fillë që kombinati Gypa në Ferizaj ka qenë një pej ndërmajev që ka, bo, ka pas ekspert ma shumë të në Kosovë, kombinati Drunit ka qenë pej ekspertuze ma të maj, jo vetëm në Ferizaj, për në këtë Kosovën. Vetëm kombinati Trepsha, në periudhën e para luftës të vitit 80-90, kur ka qenë ditët më të mirat funksionimet ekonomisë kosovare, ka pas dikon mbi 300 milion dolar eksport. Ndërkash, kretë që kemi bo në tash, dhe thot, e thash pak më heret, kemi mrinë në shifrat dikon 800-900 milion euro eksportit, që është shifrë shumë e vogël. Edhe duhet me theksu që kur ka pas 300 milion dolar eksporte, vlera e plumbit dhe zingut, në e qmimi i plumbit dhe zingut ka qenë dikon 700 dolar për tënë. Ndërka që sot qmimi në bezi i plumbit dhe zingut që kanë dikon nbi 2000 euro toni. Në që fëse krasojmë, dhe thotë kanë posa ta dikon 600-650.000 tënë prodhëm final eksporte, në që fëse krasojmë me qmimin e tashmë 2000 euro për tënë i bje që qofse ne mrim atë kapacitet cilin e ka pos Trepsha në vitet 80-90, i bje që vetëm Trepsha mundet me eksportu 1.200.000.000 euro eksporte. Kështu që kish me rritë dukshëm vlerën eksporte. Mirë po, të e pas këtë parasysh, ato që i thamë edhe më herët, ne kemi një fatë që kemi një diasporë, shumë të fuqishme diaspora jonë, është shumë e lidhën për vendin tonë edhe remitensat të ne nëzirin këtë fatkesi cilë ne kemi me eksporte. Se unë e kom pas një vëllumëtim më heret për në vitin e kalumë me bankën bëtënore edhe kemi dasht me ditë sa është saksis vlera remitensat. Për fatë keqë ne nuk e dimi edhe jemi të bo vëllumëtim, jemi të bo për pjekje, mirë po kretë qka kemi, qka dimi dhere me tani, dikon kemi 1.400.000.000 euro remitensa. Mirë po, vetëm 40% e këtyne remitensa shkojnë për me sistemet bankarë, për me sistemet të bankës qëndrore të Kosovës. Nërka 60% të hyrave që cilat vinë pe diasporës nuk hynë për me sistemet bankarë, vinë format ndryshme ose pej, ose në gjep, ose për me këtyne kompanive financiare cilat nuk jenë të regjistrume në sistemin bankar edhe nuk kemi evidencat sakta. Për me pas një evidenc sakt, për me dit një saksesht, për me dit nga me programu zhvillimin ekonomik vendit, neve nga duhun këtë informata dhe duhet nga saksesht me dit sa është vlera remitenca. Me gjithat, tyrat prej diasporës janë cilësu kështu si infuzion për Kosovën? Tyrat prej diasporës janë faktori kryesori zhvillimit ekonomik të Kosovës. Edhe shumë mirë që ma rekujtet dhe me ndoj që është një temë cila do një debat shumë atë gjatë, se vlera reale remitensë arrinë dikun rrëth 3 miliard euro. A ne shifra tona, informatat tona jënë që kemi 1.400.000.000. Dhe thëtë ne nuk dimi që kam e programu. Kosova ka në vazhdimësi rritet zhvillimet të kënëve 3-4%. Viti kalumë, për jo viti kalumë, për flasën për vitin 2022 ka qenë dikun deri 8-10%, opozita thëtë që kanë qenë 7-8%, këtat qeverisë tonë që kanë qenë bi 10%, po leta marim si të mirë që janë dikun 8-10%. Ajo ka qenë një rritje e knaqme dhe Kosova duhet me mri qatë rritje për me pas një zhvillim të knaqshëm të ekonomisë dhe për me shku ekonomia për para. Na fatkeqisht nuk e kemi ato, dhe të 3-4% mirë, për ato 3-4% ne nuk e din për i ka hajtë nga vinë. Dhe të institucionë tona nuk e din ka rritën, pëse rritët Kosova që të 3-4%. Dhe të faktori kryesor pëse ne kemi rritje janë remitensat. Bugjeti Kosovës e kalon këtë vetë, dhe të thëti, është nëbi 3 miliard euro. Ndërka që GDP-ja është nëbi 10 miliard. Që fësë GDP-ja 10 miliard, vlerën eksportet e kemi dikon 800-900 milion, edhe mbulushmërinë e importëve me eksportet e kemi 15%, atëherë preka në rritemi. Dhe të duhet mishtru institucionet tona, duhet mishtru një pyetje vetë vestes, pse kemi këtë rritje, që fësë edhe 3-4%. Dhe të të ne nuk e dimi prej kanari. Këtu që një prej shtylla kryesore të rritjes ekonomike janë remitensat. Edhe ne nuk kemi bo asë një hullum të mbas një analizë sa janë reale ato edhe ka duhet me i orientu. Institucionet tona kanë të tyrë primare dhe të pësë që duhet me ditë edhe nuk e një problem shumë madhë me ditë sa janë ato vlera, mirë po duhet ne me bo projekte strategjike të sakta ku me orientu ato mjetët cilat në vinë. Se 3 miliard euro për nivellin e Kosovës për populatën tonë njënë të knaqshme në vjetë. Edhe
qeveria duhet me dalë me projekte, me programe të sakta, ka me orientu, ka me drejtu zhvillimin ekonomik. Deri tash nuk kemi asnjë iniciativë në këtë drejtim, dhe unë mendoj që duhet patjetër që ne të orientohemi, të fokusohemi në çka duhet na me u fokusu, që la një ndek primar të zhvillimit ekonomik. Gjithashtu një pej faktorëve kryesor, ne e kemi edhe fushën e IT-së, teknologjisë informative. Ne pe tyra që i krijon rinia jonë, cila për fat mirë, din disa gjuhë është një rini shumë fleksibile dhe me dhe që ka qasje jashtëzakonisht të mirë në tregun evropian dhe me këto call centrat ose në teknologji tjera informative në disa fusha të cilat unë edhe nuk jam njafsi mirë i asaj pune, i realizan diku në mbi 2 miliard euro të hyra buxhetit Kosovës. Dhe thot, GDP-në e rrit diku për 2 miliard euro. Dhe thot, i kemi remitensat, i kemi GDP-në që bëjnë diku në mbi 5 miliard euro, i kemi eksportin që bëjnë diku në rreth 1 miliard euro, i kemi 6-7 miliard që na i dhimi prej kanavimi, i kemi 2-3 miliard për cilat ne nuk dhimi. Edhe, më dhe që institucionet tona, njerëzit tonë cilat punojnë në fushat kompetente, duhet me umarë me këtë punë. Eksporti e një fushë shumë e rëndësishme, cilin ndikon drejtpërdrejt në zhvillimin ekonomik dhe mendoj që duhet institucionet tona mi u dhoni rëndësi shumë atë madhe. Në kohën e pandemisë, ndonë se kështu për mendohet që ka kalu një kohë e gjatë prej pandemisë, në fakt ende janë dëmet që i ka shkaktu mbyllja e tërsishme e vendit, edhe është folë shumë që ka ndiku jashtëzakonisht, sidomos në ekonominë e Kosovës që ka qenë kogja adopt nëse krasojme me shtetet tjera në rajon. Si konsideroni që ka qenë gjendja në ato vite, nëse krasojme edhe me vitet para proke, dhe tash a kemi përmirësim ndoshta në vitin e fundit? Pandemija ka qenë një problem global. Edhe jo vetëm ekonominë tonë, po ekonominë e këtë botës e kanë, i kanë dhënë një lëhati, një shkundi burë të madhë. Mirë po në mendoj që për kundër asaj që ka pas edhe kemi pas ndërpremjen në shumë fushat ekonomisme dhe që ne e kemi kalu pak ma letë, se sa kanë kalu disa shtete shumë fuqeshme. Për kundër asaj që pandemija është e kalu, ne endemi nuk jemi të umarë me këto projekte strategjike, se në Kosovës i mungon strategjia për gjithme për zhvillim ekonomik, jo vetëm e eksportit, mandej neve në mungon strategjia për eksport, në mungon një hullim timi, me fillti tregut, qoftë regional, qoftë i Evropës, dhe të na duhet me ditë qka duhet me prodhu. Edhe kure thashtë që ne këto remitensë që jënë dikon, si pas mendimi tem, nuk është zyrtarë, një vlerësim në basë disa informatave që i komë në sa kanë remitensë vendet e regionit, sa kemi remitensë a ne, sa është fuqia jënë punëtore e angazhumë në diasporë, atëherë unë i marë në përvëndim që dikon duhet jetë rrëth 3 miliarder. Mirë po, ne me gjitha të e kemi kalu me vështërsi pak më të lehtë se sa vendet tjera edhe më të zhvillone. Po, për kundër asaj, ne ende hezitojmë që të kemi projekte strategjike në qka duhet më fokusu, qka duhet më prodhue. Është për fatë mirë që kemi një industri drunit, që dhe mësë regjioni frizajt, që është kysh jashtë zakonisht mirë edhe ka eksporte shumë mirë. Në kom vizitu disa kompani në vitin e kalum, ka kompani që mbi 50% të produkteve të përgjithshme e kanë për eksport. Ose në qofë se një kompani e prodhën 2 milion euro, atëherë mbi 1 milion euro ka eksport. Gjithashtu është një kompani, dhe thëtë kompania Devoli, që nështë apë i bojmë një reklam, po besoj që nuk e damtojmë emisionit juj, që vitin e kalum ka pas mbi 200 milion euro eksport. Për kundër që edhe ata kanë pas vështërsi me pandemije, me këtë të probleme që dhe mirë, po është te kalu letë. Unë edhe djenë një emision e thashtë që këto krizet globale janë jashtëzakonisht të randa edhe që disa vite në përbollim me këto krizet globale të ndryshme, është tash lufta në Ukrajinë cila e ka shregullu tregun evropian, është edhe tregun botënor, kemi rritjet enorme të derivatet naftës, që që aje i ka shkaktu një zinxhir dhe ka kriju inflacion bukur të madhë, edhe kemi disa biseda, disa analist, disa njerë që mërën me problemet ekonomisë, që theksojnë që inflacion e shumë e masë e paracjesin institucionet tona, mirë po këtë kjo është shkaktune për këtyne probleme globale cilat neve në rathojnë. Dhe derivatet e naftës jenë produkti kryesori cili ndikon në gjithdo prodhimtari. Nuk ka produkti cili prodohet pa pas një përqindje ku hynë atë derivatë e naftë, qoftë transport, qoftë në proces prodhimit, qoftë në procesin e shqitjes. Su që gjithësësi këto e kanë shregullu e tregun vendore dhe në përgjithësi tregun evropian, mirë po
shpresojmë dhe lutemi që të vinë ditë më të mira, që këto kriza mos na përsëriten në vazhdimsi, se këto ndikojnë jashtëzakonisht shumë në ekonomi dhe besoj që edhe liberalizimi tash komendon, ndoshta e keni pas si tem më vonë më kyç, po sigurisht që kom ndikue negativisht në tregun e fuqisë punëtore dhe sigurisht që kom kriju dame. Me që përmende luftën në Ukrajin, desha t'ju pës edhe për këtë, se në Kosovë, në kohën kur ndodhe lufta, këtu pat rritje shumë të çmimeve. Madje pat edhe rritje të çmimeve që konsideroj se fare nuk lidhen me luftën në Ukrajin. Si me ndoni jo që sa ka ndiku ndështë në Kosova, ka pasa që ndikim të madhë sa me urrit çmimet në një kosto ko gjatë lartë edhe në gjitha produktet, pa dalem? Të këto krizat që vinë aty për aty, cilat nuk i parashohemi, më thotë kemi edhe pej anës biznesën nga anë e trektare, kemi edhe kështë përdorim të detyra zyrtare cilat ata i kanë. Më thotë kemi rritje edhe pandër një arsye. Unë e thash që çështjet e derivatëve të naftës marrin pjesë thuajse në çdo prodhim. Qofse nuk merr pjesë në proces prodhimi, merr pjesë në transport. Ose në blerjen e lëndës së parë, ose në çështjen e shitjes së tregut vendor. Ne duhet, na duhet një transport, na duhet një kamion, na duhet një maun, na duhet një furgon më i vogël, si do që tjetë, ajo e ka shëktu. Mirë po kemi edhe keq përdorime nga unë e disa trektarëve tonë, i kanë rritë çmimet në njërë pa u shalët, kanë dashtë me përfitu për kësë situatë që kjo nuk në regullë, mirë po si do që tjetë biznesi të regu i liri ka këto edhe me dhe që nuk, institucionet nuk kanë shkatvojnë, kanë pas disa tentativa që me i caktu disa qmime të avant, derivatet naftës, besoj që i dini kini përcjellë dhe ju, edhe përse ato nuk janë mënyra shumë të lishme, nuk janë mënyra shumë demokratike, tregu i lirë dhe sot i pranën, këtë ato tregu i lirë e pranën vetëm konkurencen e lirë. Sot këto gjana duhet më regullu për mes konkurences. Që ose një person, që ose një kompani e rritë mënyrë enorme një produkt, atëherë duhet ne si konsumator, ne si pullat me bojkotu atë kompani ose atë produkt. Edhe në këtë mënyrë ne disiplinojmë shumë kompani që ata mësë me marë veprime, individuale veprime të njënëshme me dashtë me përfitu për këtë një situata. Kjo është qëllësi që në cilën funksionan ekonomia e lirë, cilën funksionan tregu i lirë, edhe kështu ka funksionu kretë Evropa. Evropa, Amerika, shumica e shtetet të azisë, kjo është qëllësi i vetëm, qëllë është regulator. Ekonomia e lirë është regulator i çmime. Nuk ka asë një formë tjetër. Këtë të format për mes ndikime politike, qeveritare, jënë të gabushme dhune e përkrafë ekonomin e lirë dhe jënë simpatizanti i tregut lirë. Ferizaj njëhet kështu për zhvillimin ekonomik që ka dhe në nivel të Kosovës, ka shumë biznese duke bërë dhe taksa paguësin e dytë në nivel qëndror. Bizneset që janë të këtushme përmendit edhe jo që me industrinë e mobilerive kryesisht, kanë më shumë ndoshta dhe edhe eksport, po edhe kanë një qarkullim kogja të madhë. Si e vlerësoni ju krejt këtë punë që bëhet prej bizneseve ferizajose, sa ndikojnë që Kosovat këtë eksport më të madhë ndoshta? Po, unë e thash pak në njërë tërthorazi, në thotë, ne gjithë gëzohemi që ferizaj është prej qytetë me zhvillim ekonomik matë hafshëm, matë madhë, dhe thëtë, sigurisht që kanë ndikua dhe këtu shumë faktorë, një për faktorëve matë nësishëm prapë edhe këtu vimi që janë remitensat, frizaj, pos që e ka një diaspor, jazërën është të fuqishme, neve në kanë ndimu edhe bën stil, e dhimna që pos që një numër i konsideru shemi punëtorëve tanë që kanë punu në bën stil, ata më ndeji në shku edhe në për këto krizat që në parasit, qoftë në për Evropë, qoftë në për Azi, edhe më ndeji që kanë marë pagat njeftë të mire, për disa vite me një takim që këmë pasune me disa njerë cilat meren me këto punë, dikon ka frizaj, këtyre dhe ka pasune në rrëdhë 60 milion euro vjetore. Dhe të kanë ndimu mjaftë shumë edhe kjo. Po flasë vetëm pe i këtyne punëtorëve tanë cilat kanë punu në Irak, Afganistan dhe vendet tjera ku ka pasë kriza të sigurisë globale.
plus këto remitenca cilat janë të përhershme, për që kemi një diasporë shumë të fuqishme, edhe prej këtyne remitenca që jo thashon e pak ma heret, dikun rrëth 3 miliard, dikun rrëth 40% vinë prej Gjermunisë. Kosova dhe kryesisht Frizaj ka një diasporë shumë të fuqishme, kryesisht cila është e koncentruar me Gjermuni, edhe sidomos ka e pjesa Vestfalisë, në tonë ka e pjesa veriore, ku edhe Gjermonia është me e zhvillune edhe kemi shumë bizneset fuqeshme. Tani, të ne ka orë në pyti generata e dytë edhe tretë, kemi në generata e dytë të cila punojnë në për banka, punojnë në për financa, punojnë në për institucionet ndryshme, qëmë në Zvijse, qëmë në Gjermoni, ata tash kanë fillu me umara dhe me biznesi individuale, edhe kanë biznesi shumë të fuqeshme dhe neve në gëzënaje. Mirë po, krejt ato mendoj që e kanë rritë që Kosova me pas një konkurencë dhe një prezentari shumë atë. Industria drunit është industria ma e fuqeshme, jo vetëm Frizaj, po besoj që edhe në Kosovë, edhe dializova kryeministri një jonë, tash është një takim në Zvicrë, edhe i ka vizitu me një panajer industrinë e drurit, ku ka qenë njështë zakonisht i entuziasmu prej asaj që ka pa në panajer. Edhe mendoj që institucionet kanë obligime dhe kanë për detyrë që këto panajire mi ju ndihmu e biznesit tona, që me qenë ata shumë ma prezente për ato shtete ku ata punojnë e funksionojnë, se neve vetëm kjo gjenerata, kjo populata ju në cilë e egziston atje me i marë këto produktet cilat ne i prodhojme, me ndoj që ndihmonë mjaftë shumë ekonominë tonë. Edhe me ndoj që ne jemi të shku në qatë rrugë, po jemi të shku me hapa matë nga dalëshëm, dhe ne duhet me shruzhu e diasporën njërë shumë atë mirë dhe shumë atë fuqeshme. Se gjitha shtetet të bojnë, e bojnë Turqia, e bojnë shumë vendet regionit, e bojnë shtetet e Evropës, përmes njerëzve të vetë që i kanë në për shtetet ndryshme qoftë në kontinente tjera, ato jenë lidhje, ato jenë kontaktet që lati vunë bizneset vendore me shtetet e treta. Përveç industrisë të drurit, cilat bizneset tjera ose ka bizneset të tjera që janë ndoshta më të veçuara përshka këtë eksportet në Kosovë? Në Kosovë, pos industrisë drurit, kemi industrinë metalev, industrinë plastmasav, industria këtyne prodhime për plastike, që është zhvillu jashtëzakonisht në shumë, është industria konsumit gjërë, është industria ushqimore, si domos industria pijeve jo alkoholike. Kemi disa kompani që kanë me 10 milion euro eksport, e kështu që dhe neve në gëzënëja. Kemi disa kompani, ato nuk jenë shumë të koncentrume në Frizaj, po kemi në Gjilan, kemi në rajonin e Prizrenit, kemi në Prishtinë, sidomos në industria e pijeve është jashtëzakonisht e zhvillume dhe ata kanë eksport në gjithë Evropën, bile edhe jashtë kontinentit Evropës. Mirë po, eksportuesi më i madh që se ka edhe më herët është Devoli, është tash lider, është kompania vetme që mas luftës, mas asaj periudhe që kemi pas na të para luftës në kohën e komunizmit, që thash Trepsa ka pas dikon mbi 300 milion dolar eksporte, ndërka në që ose marëme tash me qmimet e sudit, ata te kalojnë shifrën mbi 1 miliard, vetëmja kompani që e kam rikët shifrë, ka qenë Devoli me këtë industrinë e dyshekve. Po, gjithashtu, na kemi pasë edhe produktet verra, dhe të verra e Kosovës ka qenë njoftën, jo në region, po në gjithë Evropën. Edhe tash kemi eksporte edhe për Amerikë, kompanija Stone Castle, pra dhe eksportën edhe për tregun Amerikanë, jo me një shifra vlera shumë të noja, mirë po ka eksport të regullt, edhe është i mirë se ardhën që ka të që eksportojmë, dhe duhet me pasë kvalitet, duhet me pasë produktet cilësore për me mujtë me hynë të regun qëtë bashkimit të rëvenë qëftë Amerikës. Dhe të ato janë tregje shumë të fështira, janë tregje shumë të rona. Mirë po ne kemi një mangësi, kemi disa probleme, kemi disa dopsi tona që nuk merëmi shumë me promovime e këtyne produkteve. Shteti pak është ka bënë këtë drejtim dhe mendoj që duhet pak ma te për me më shtetë. Ne kemi probleme me qashtjen e certifikimit, qashtjen e standardizimit që kërkohet, që janë kriterë për me hyjë në tregun e bashkimit Evropian, mirë por ne ende nuk kemi bëhas një hapë. Edhe në këtë fushë, mendoj që institucionet duhet me i gjetë ato kompani që datë janë kredibile për certifikimit dhe për standardizim. Na në përfushata nimi që disa politikaj me pletë gojë e thonë që kemi me i certifikue 10 produkte, 100 produkte, mirë po ato produkte nuk i certifikon shtetin, nuk i shumë të institucionit. Janë institucionit cilat meren
ekskluzivisht profesionale me fushat, ndryshme tarife, ndryshme ekonomike, cilat e bojnë certifikimin aty me produkte, nuk i bën politika ato. Si vjet, një ndryshim i madh ka ndodhur për Kosovart, u bë liberalizimi. Si mendoni që do të ndikojë liberalizimi në eksport, po dhe në zhvillimin ekonomik të Kosovës, kur dihet se do të ketë kështu ndryshime edhe në funksionim të bizneseve, për shkak ndoshta edhe ikjes qytetarëve që do ta bëjnë dhe do të largohen rrjedhimisht prej punës. Spori. Gjithë qytetarët na i përgëzojnë për liberalizimin që është bërë, edhe mendoj që është shumë i vonum, po si do të jetë më mirë vonë se hes. Edhe sigurisht që ajo kam më na dhënë një input të ri, kam e freskuar pak rinin tonë, do të thotë kam i dhënë një ide të re, ata njerëz që dalin e shohin çka bëhet në Evropë, mendoj që ata kanë më ardh, se sigurisht ata shkojnë e punojnë e mirë, po popullata jonë është shumë e lidhur me vendlindjet, ata sigurisht një ditë prapë do të thjetë. Edhe kemi na shumë njerëz, shumë afarisa që kanë punuar në shtetet perëndimore dhe janë ardhur prodhojnë se në Kosovë. Urojmë që edhe pe këtyne pe kësaj gjeneratës më tret, që kanë më dalë që ata prapë një ditë kanë më kthyer dhe kanë atë eksperiencën që kanë më kriju në vendet perëndimore, kanë më zhvilluar këtu. Edhe sigurisht që ajo ka më ndodhur. Mirë po, a kanë më na bë dëmë dhe neve sigurisht që kanë më na bë dëmë. Neve kanë na ikë pjesa më e mirë, pjesa më fleksibile e popullatës, gjenerata e re e cila është e gatshme më marrë me gjitha punët. Edhe sidomos ata që dinë gjuhë të huja kanë me qenë shumë të pranun për tregjet e Evropës. Mirë, por këtu kanë me kriju një bëshlëk, besoj që ka me qenë e te kalu me ajo, këta shkemi me pas sigurisht një invazion, ku gjithë kanë me bo tërë për me dalë jashtë mirë, po nuk kanë me u gjithë. Ka me qenë një numër maj vëllë, cilët kanë me ditë me u gjithë, kanë me marrë edhe me biznesë dhe neve në këzënë ja. Njerëzit që të merën me një biznes në tregun përëndimorë, me dhe që ajo është armëria jonë. Edhe na duhet i këzohemi aty në njerëzve, ajo është gjenata pjesa ma produktive e popullatës zonë, edhe sigurisht që ajo ka me që Kosovën për para. Po sigurisht që bëshlëqet problemet me fuqi punëtore, me gjitha forma kanë me kryu këto, mirë po tash kanë më gjithë biznesi, gjenë rukët e veta, mundodhë që për qëfar do punë edhe ne kemi me marë tash punëtore pej tregut, qoftë Aziatik, qoftë pej Turqijës, qoftë prej vendet tjera, po sido që tjetën e besoj që kjo është një e mirë për shtetin tonë, për shëshnin tonë, edhe besoj që kjo gjenerate cila ka me dalë, ka me kryu shumë të mira populatës tonë. Zotri Asani, unë dua t'ju falenderoj shumë që ishit sonte në Progres. Shpresoj që do t'takojemi përsëri dhe do t'flasim ndoshta për një gjendje më të mirë të Kosovës. Ju falenderoj unë për ftesën dhe uroj që ky emision shumë i qëllum për ekonomi edhe në përgjithësi për shoqëri që të ketë sukses sa më të madh dhe ju uroj që këtë emision mos ta ndalni se besoj që është emision i cili është shumë i qëllum edhe që besoj që kam gjetë pranin tregjen vendore dhe sigurisht që keni me gjithë edhe të kompanit vendore cilat kanë mjë mbështet edhe unë urej që kjo emision ju i që shumë i qëllum ta ketë vendin e vetë meritor edhe televizion ju i që televizion si media të esin për para. Faleminderit për ftesën. Shkues të dashur, faleminderit shumë edhe juve për vëmendjen. Dua të falenderoj edhe sponsorët e emisionit, të cilët janë Promoplast dhe Intergraf, ndërsa ta kem të ardhshëm, ju lë të ajtën. Natën e mirë.